Problemet sociale si emigracioni, kushtet e vështira në punë dhe varfëria vijnë të jenë çështje shqetësuese sot në Shkodër, kështu deklaroi kryeri i Bashkimit të Sindikateve Dega Shkodër Albert Tuka. Vetëm në harkun kohor prej 10 ditësh kanë 150 vetë të ri forcë aktive për punë këtu në Shkodër. Fazoneria po dështon totalisht. Një shqetësim jashtëzakonisht i madh joni është edhe diçka tjetër çka kanë ndodhur. Shkoni në postë ju ku marrin pensionet pensionistat sa do pak ata pensionet që marrin. Dini mirë se është rralla, më ka 200-300 vetë në rralë dhe në fund thojnë punojësit e postë nuk ka pare. Në shëndetësi, në arsim, pensionistat e gjithë forca aktive për punë të cilët kanë marrëdhënie punë dhe kanë marrëdhënie financiare me bankat me ka 10 ditë, 15 ditë ju shtyhen pagat, pra nuk i marrin pagat. Këtu o ka korrupsion ose diçka është ka ndodhur në këtë rast. Kryetari i sindikatës së shëndetësisë Paolo Kaceri theksoi se rritja e pagës që është bërë në shëndetësi është e pamjaftueshme. Rritja rrogave në shëndetësi është faktikisht nuk duhet mu cilësu absolutisht si rritje, duhet mu cilësu si një mini indeksim i pagës, ku 100 e pak mi lekë si janë rritë rrogat, duhet me ardhë me marë për dorë dhe me qua ditë dyqani për me pas e qa blen me atë indeksim. Kreu sindikatës e pavaru për qarkun e Shkodrës Albert Tuka, njëherë shantarin ngjitës e punësimit pranë zyrës e punës, evidenton se në qark papunësia është rritur ndjeshëm, duke u renditur ndër qarqet me problematike në Shqipëri.